Shkelja e Zotit Meta në këto kontrata? Shkelja e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Zotit Meta, Zotit Petit Vasili, kur ka qenë kryetare, dhe zënjës Monika Kryemadhi, kur ka qenë kryetare, për sepse këto para nuk janë deklaruar as në shpenzimet vjetore që deklarojnë partit politike në Shqipëri, as në tatime dhe as në transparencen që bën Lëvizja Socialiste për Integrim dhe gjithë partit politike në Shqipëri. Dhe transparenca vjetore. Shkelja akoma më e rëndër sepse janë përdorur kompani offshore për të bërë këto pagesa dhe nuk janë përdorur bankat në nivelit 2, janë përdorur kompani cilat janë të regjistruar në Kipro dhe në të gjithë të periudhë që po flasin rreth 1.2 milion dollar që janë bërë pagesa për këtë periudhë janë deklaruar vetëm 15 mijë dollar nga Lëvizja Socialiste për Integrim. Ku jemi përpara evazionit fiskal, fshehjes të ardhurave, korrupsionit dhe ka 1001 arsye që Spaku dhe prokurorët e Spakut t'i vën hekurat Ilir Metës, Monika Kryemadhit, Petrit Vasilit dhe njëre mirë të tregojnë që ligji është i barabartë për gjithë dhe nuk ka askush që me petë politik të kaloi me procedurë hetimet siç ka ndodhur deri më sot në 31 vit të demokracisë. Dhe sot e keni shprehur besimin që me këto prova ish presidenti dhe ish kryeministri do të jetë pas hekurave. Unë besoj se po ke bërë krim duhet të jesh pas hekurave dhe milionat që paguhen nga taksat tona për të mbajtur në punë prokurorët e SPAK, djem dhe vajzat e mrekullueshëm BKH-s, cilët kanë besimin e gjithë shqiptarëve që po kryejnë hetimet shumë serioze dhe shumë profesionale, do ta justifikojnë besimin që japin njerëzit dhe do justifikojnë paktën pagat që marrin. Kisha një pyetje zoti Valteri, gjatë këtyre dy muajve që kur ju bët kallëzimin e parë, zoti Meta apo edhe përfaqësues të tjerë të Partisë së Lirisë janë munduar të vijnë në kontakt me ju? Ju kanë kërkuar? Po për çfarë? Jo, thjesht. Për çfarë do vijnë në kontakt? Unë te LSI-a nuk shkoj, po të më ftojnë te partia e tyre, kështu që nuk kanë se çfarë kontakti. Për çfarë të më kontaktojnë? Të më ofrojnë para si çfarë? Po nuk e di, pyes për nëse janë kërkojnë një përgjigje, një arsye. Unë përgjigje duhet i për unë nuk e kam bërë këtë kallëzim për të pasuruar vetë apo për të marrë benefite nga paratë. Po për çfarë e bëni? As për të marrë, unë këtë bëj, po bëj detyrën që do ta bëni dhe ju ndoshta personalisht dhe kolegët tuaj dhe të gjithë shqiptarët që gjithë media cilët paguhen me reklamat ose me para të faqja zyrtare e fara zoti Valteri ka deklarime për të edhe për partitë e tjera. Pse pikërisht ju kërkoni u lumtoni për Partinë e Lirisë? Po ka dhe për partitë e tjera, po nuk kam gjetur akoma ndonjë parti që të ketë përdorur kompani offshore. I keni kontrolluar, i keni parë dhe partitë e tjera? Po. Dhe vetëm Partia e Lirisë rezulton se ka bërë shkelje. Fatkeqësisht po. Të kishin bërë dhe këto të tjera, do kishin bërë kallëzim edhe për këto të tjera. Do vazhdoni të kontrolloni dhe nëse ka shkelje dhe nga tjerat do t'i paraqisni këto prova. Po t'i themi aty te Euronews. Patjetër. Por e keni për detyrë dhe ju si media që t'i shikoni se vetëm reklamat që bëjnë partitë politike, nuk po flas vetëm për LSI-n. Se të gjitha partitë politike njësoj janë tek pjesa e kësaj gjë. Ne i shesim të gjithë sikur janë çohen në mëngjes pinë kafe me Bidenin dhe ndark Bideni kur flet gjumë pyet këta tre liderat tonë se çfarë do bëj me Amerikën. Po ideja është që mua nuk më intereson fare se çfarë bëjnë këta. Mua më intereson paratë shqiptarëve, të cilat këto para janë para korrupsioni, siç e kam thënë edhe më parë në studiot e ju. Sepse nëse do të ishin para të pasa, do të ishin lovruar fonde nga bankat niveli 2 dhe do të ishin justifikuar dhe ne nuk do të bënim fare këtë debat me njëri tjetrin, as nuk do kishte këtë lloj diskutimi. Fakti që përdoren kompani offshore, siç dihet Kipria është parajsa fiskale e shumë politikanëve tan, cilët kanë llogari prej vitit 90 deri më sot që në për ato banka,
Kështu që një herë vetme, SPAK-u ka ndorë që për para drejtësis të çojë një nga bajlozët e korupcionit vendit tonë.